أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الحمد لله الذي يقول في القرآن الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم. Falënderimi i takon Allahut, atë falenderojmë prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë salavatet dhe selamet qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam. Lutja në Islam ka të bën me atë se kuj Allahu dhul xhelal ja pranon lutjen dhe kuj Allahu dhul xhelal nuk ja pranon lutjen. Ka lutje për të cilën nuk refuzohen si lutje, pa ata prej çdo njeriu i cili e bën, prej çdo një besimtari i cili e bën lutjen, Allahu dhul xhelal ja pranon lutjen e tyre. Andaj edhe namazi nuk përfundon pa mos bë lutje çdo një besimtar për besimtarët, për të mirat e kësaj dhe botës tjetër. Që e përmendëm në Kur'an se Allahu thot Rabbena atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu thot se na jep, Allahu t'i drejtohemi me atë se na jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Nuk përfundon namazi pa mos e përmendur edhe Rabbena gfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. O Allah, na fal mua, falmi prindrit e mi, fali të gjithë besimtarët në atë ditë kur do të japim llogari. Andaj sa është lutja ke Allahu dhul xhelal dhe sa është arma e besimtarit lutja, shihet në punën e namazit, se nuk përfundon namazi pa mos bërë lutje për besimtarët dhe për besimtarët. Andaj çdo një pejgamber i Allahut ka bë lutje dhe i është drejtuar Allahu dhul xhelal me lutje në momentin kur ka pasur më së shumti nevojë për Allahun, për të larguar nga brengat, për të larguar nga çdo e keqe për të cilën ai e ka pasur gjatë jetës së tij. Andaj e kemi edhe hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalamit, për të cilën thot Muadh ibn Xhebeli se Allahu dhul xhelal ja pranon lutjen një njeriu i cili është agjërueshëm prej momentit kur e fillon agjërimin deri në momentin e iftarit. Kështu që çdo një besimtar i cili i drejtohet Allahu dhul xhelal me lutje, në momentin që është agjërueshëm, atij i pranohet lutja dhe nuk i refuzohet si lutje. Kemi lutje tjetër për të cilën nëse besimtari lutet për besimtarin, për vllaun e tij i cili nuk është prezent. Hadithi i pejgamberit alayhi salatu wassalamit është se Allahu çon një melaqe, ashtu si që lutet ai për vllaun e vet, ashtu edhe melaqja lutet për atë që Allahu t'i jep të mira në këtë botë dhe në botën tjetër dhe të largojë nga të gjitha të këqijat e kësaj bote. Tjetra lutje është lutja që nuk refuzohet, lutja e udhëtarit, i cili është në rrugtim. Qoftë të jetë në rrugtim për dije, qoftë të jetë në rrugtim për xhihad, qoftë të jetë në rrugtim për idaren e jetës së tij, Allahu dhul xhelal në atë lloj rrugtimi ja lehtëson namazin dhe ja pranon lutjen. Andaj çdo një besimtar i cili merr rrugën është mirë që të bën dua për vëllezërit e tyre dhe për motrat e tyre. Tjetra me radh është se lutja nuk refuzohet kur besimtari bën lutje ndaj Allahu dhul xhelal, fëmiu për prindrin e vet, po ashtu edhe prindri për fëmiun e vet. Në momentin në të cilën ata bëjnë lutje për familjet e tyre, Allahu dhul xhelal nuk ja refuzon lutjen e tyre. Tjetra me radh është lutja e Yunusit alayhi salatu wassalamit, për të cilën bëri lutje në momentin në të cilën kishte më së shumti nevojë për Allahun dhul xhelal, që ju drejtua Allahut duke i thënë La ilaha illa ente subhanak inni kuntu minadh dhalimin. O Allah, ti je i patëmeta, unë i bëra pa drejtësi vetes, andaj më fal mua dhe ti je falës e don faljen dhe fali çdo një besimtari. Kjo është lutja për të cilën e bëri Hazreti Yunusi alayhi salatu wassalami në momentin që e shpëtoi Allahu dhul xhelal nga peshku dhe nga thellësia e errët të detit. Tjetra me radh është lutja për të cilën pranohet për çdo një besimtar dhe besimtare, është lutja që vëllezërit dhe motrat që e bëjnë në momentin që i është bë padrejtësi. Hadithi i pejgamberit alayhi salatu wassalamit
është njeriu që është bë pa drejtësi, ai e lën në dorë të Allahut dhe thotë se unë nuk ka mundësi t'ja kthi. Allahu dhul xhelal është ai i cili, do thënë, e kthen, e lën në dorë të Allahut dhe Allahu dhul xhelal ja kthen, do thënë, padrejtësinë atij. Mirë po kur do të mbaruë kjo padrejtësia? Deri atëherës kur ai t'ja falje, do thënë, ai besimtar ose ajo besimtare. Në momentin edhe një grua, edhe një nën nuk ka mundësi, do thënë, ta kthije punën e me fuqi të padrejtësisë që i bëhet, ajo çfarë thot? O Zot, ti e ke në dorë, andaj është mirë që ta udhëzosh në rrugën e mbar. Thon duvaja e një nëne, duvaja e një bashortje është që ata të mund ta udhëzojnë apo të drejtohen me udhëzim që ta udhëzojnë në rrugën e drejtë. Po ashtu kemi edhe një hadith, një ngjarje në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalamit që ka ndodhur me një fëmijë i cili nuk i dilte shpirti në momentin e gargarave të fundit. Dhe çfarë bëri? E thirrën pejgamberin alayhis salam. Pejgamberi shkoi te ajo nën dhe i tha, për çfarë je zemëruar me fëmijën tënd gjatë jetës? Ajo i tha se fëmiu im kur binte pemë dhe perime nga qyteti, para ja çonte bashkëshortet së vet, masandej mi binte mu. Për këtë arsye jam e zemëruar. Andaj pejgamberi alayhis salatu wassalam ju drejtua dhe i tha se ti është mirë që t'ja bësh halal këtij si fëmijë, sepse nuk i del shpirti, nuk e thot dot fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Dhe kur e ndëgjoi nga pejgamberi alayhis salam se do të digjet fëmiu i vet, çfarë tha? Atëherës nga unë tha e ka halal, ki si fëmijë, dhe në atë moment ati ju zbut gjuha e ti dhe ju zbut buza e ti dhe e theksoj fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dhe e dorëzoj shpirtin tek Allahu dhul xhelal. Për këtë arsye është mirë që të lutim Allahun dhul xhelal që të na udhëzon fëmijët tanë dhe mos të bëhemi prej atyre të cilat mallkojmë, po të bëhemi prej atyre të cilat udhëzojmë në rrugën e drejtë. E falenderojmë Allahun dhul xhelal për të cilën na dha mundësinë që të ligjërojmë gjatë muajit të Ramazanit dhe lutim Allahun që të na i fal gjunahet gjatë këtij muaji të Ramazanit, të na i pranoj ibadetet e muajit të Ramazanit dhe lutim Allahun dhul xhelal që rinin të na udhëzoj, fëmijët tanë të na udhëzojnë në rrugën e mbar, ata të smurët të cilët janë Allahu ti shëroj, ndërsa njerëzit të cilët janë të vdekur, Allahu dhul xhelal ti mëshiroj. Lillahi l-Fatiha.